Vion fluksi i pasagjerëve që nën portin e Durrësit. Vetëm ditën e djeshme kanë dalë nga ky port mbi 2800 pasagjerë dhe rreth 700 mjete. Burime nga autoriteti portuar dhe policia kufitare konfirmojnë se prej datës 2 janar, kur nisi dhe fluksi par i largimit e emigrantëve, deri ditën e djeshme nga porti i Durrësit kanë dalë rreth 14500 pasagjerë, nga të cilët 10750 shtetas shqiptar dhe 3750 shtetas të huaj, si dhe rezultojnë se kanë dalë nga ky port dhe 3300 mjete. Duhet theksuar se fal masave të marra nga ana e drejtorisë së policisë kufitare dhe migracionit dhe autoritetit portual, ky fluks në dalje pasagjerëve dhe mjeteve nga porti i Durrësit është menaxhuar me sukses, ku procedurat e imbarkimit të pasagjerëve dhe mjeteve kanë kaluar pa vonesa dhe në normalitet. Të njëjtat burime konfirmojnë se për të njëjtën periudhë kohore kanë hyrë në portin e Durrësit 3350 pasagjerë, nga të cilët 2540 shtetas shqiptar dhe 812 të huaj, si dhe rreth 590 mjete.